Vatrat e krizës me koronavirus në për qytete dhe zonat e Maqedonisë së Veriut po vijnë duke ushtuar për dallim nga vendet e rajonit ku kurba është sheshuar apo dhe në rënje. Janë 120 raste të reja, shumica prej të cilëve në Shkup, teksa 2 persona kanë humbur jetën si rezultati virusit, duke e quar numrin e viktimave në 127. Nga 120 rastet e fundit, 67 janë në Shkup, në Kumanov 19, në Shtip 16, në Tetov 9 raste, dhe nga 2 e nga 1 rast ka në përqytetet të tjerë. 843 raste mbeten aktive nga 2611 persona të prekur gjithsej. Piku më i lartë i sëmundjes në të vërtet shënohet në këto 24 orët e fundit që nga shpërthimi i epidemisë në Maqedoninë e Veriut, para pak javësh që janë regjistruar 107 raste pozitive. Autoritetet qeveritare kanë dhënë urdhër për ndalim qarkullimit në Shkup, Tetov, Kumanov, Shtip dhe në për disa komuna të tjera. Ora policore hynë në fuqi prej sonte në orën 9 të mbrëmjes dhe zgjat deri të hënën në 5 të mëngjesit, ndërsa banorëve të qyteteve dhe komunave të tjera do të ndalohet lëvizja nga e premtja deri të hënën. Këto masa janë marrë para ditës së shpirtrave kur besimtarët e krishterë shkojnë në Varreza në përkujtim të familjarëve të vdekur, për çka qeveria ka dhënë urdhër për ndales, por nga ana tjetër Kisha Ortodokse Maqedonase u bën thirrje besimtarëve që të shkojnë në Varreza duke vënë maska në fytyrë dhe duke ruajtur distancën e rekomanduar. Autoritetet shëndetësore bëjnë të ditur se një numër i konsiderueshëm i personave të dyshuar si bartës të koronavirusit nuk pranojnë të bëjnë testin dhe se ka mjaft të tjerë të cilët nuk i tregojnë kontaktet apo burimin e infeksionit. Për shkaj mos besimit që ekziston tek një pjesë e njerëzve për koronavirusin, lajmet e rreme që po ashtu kanë zënë vend në për rrjetet sociale e shtojnë dilemën apo dhe frikën nga ana tjetër tek populata e këtij vendi. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.